Shqipëria ka humbur një tjetër proces në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit. Shteti shqiptar do të jap 44 milion euro kompanisë greke Aktor për shkeljen e kontratës në ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan. Ndërtimi i rrugës nisi në vitin 2011 dhe duhet të përfundonte në vitin 2015. Por qeveria Rama anulloi një pjesë të kontratës me kompaninë greke dhe tendrin e punimeve e fitoi një firmë që rezultonte lidhur me kupolën e Partisë Socialiste. Më pas, kompania greke e padit qeverin Rama dhe përpasoi gjykata ka vendosur që t'i jap të drejtë asaj. Shuma prej 44 milion eurosh nuk do të paguhet nga qeveria Rama, dhe as deputetet e saj që anulluan kontratën me kompaninë greke. 44 milion euro do të merren në xhepat e shqiptarëve për shkak të pavësisë dhe korrupsionit të qeverisë Rama. Ndërtimi i rrugës Tiranë-Elbasan u llogarit me një kosto rreth 260 milion euro. Pas dhënjes së tenderit, kompania e lidhur me Partinë Socialiste dhe pas gjobës së arbitrazhit, vlera e kësaj rruge ka rritur shifrën 320 milion euro. Në këtë mënyrë korrupsioni qeveritar dhe gabimi me kontratat i ka sill vendit rritjen e faturave që duhen paguar. Vendimi i arbitrazhit kundër Shqipërisë i shtohet listës së gjatë të gjyqeve që ka humbur qeveria Rama. Vetëm gjatë vitit të fundit, ja rreth 150 milion euro që u mbasin vetëm për tekat e qeverisë. Gjyqi me faturat më të majme është ai shpronari të televizionit Agon Channel, Francesco Begeti. Mbyllje televizionit nga qeveria Rama solli padinë arbitrazh dhe gjobitjen e shtetit shqiptar me 110 milion euro. Gjykata ndërkombëtare i vlerësoi si të palishme ndërhyrjet e qeverisë dhe faturën e kripur do ta paguajnë sërish qytetarët shqiptar. Në procese gjyqësore me qeverinë Rama janë dhe 10 trabiznese të tjera, kompani vendase dhe të huaja, të cilat pretendojnë se janë ndëshkuar për politikat e rilindjes. E mëtej shifrat që kërkojnë nga qeveria Rama janë marramendse. Një dokument i ish-ministrit të drejtësisë Petrit Vasili në vitin 2017 vetë përgjigje që arrin në total rreth 2 miliard euro dëmshpërblim. Shifra 2 miliard euro është një katastrofë financiare për buxhetin e shtetit. Shumica e këtyre gjyqeve janë në proces dhe nuk dihet se çfarë vendimesh do të dalin prej tyre. Por dy proceset e fundit të Agon Channel dhe firmës greke Aktor tregojnë se shteti shqiptar po humbet çdo vit miliarda lekë. Arsyeja e humbjes së gjyqeve lidhet me faktin se qeveria Rama ka ndërhyrë në mënyrë brutale në marrëdhëniet me shtetin dhe biznesin. Ndryshimi i kontratave ose anullimi i tyre në mënyrë të papërgjeshme me një të rënd të lapsit ka sjell kosto të rënda financiare. Por ajo çfarë është më shqetësuese lidhet me faktin se kontratat nuk janë pritur për të sjellë më pak kosto buxhetit. Siç e tregon rasti i rrugës Tiranë-Elbasan, kontrata u prish për t'i dhënë projektin një kompanie që është afër deputetëve të Partisë Socialiste. Pra, në këtë rast, kemi të bëjmë me një dyshim për favorizim të paligjshëm dhe korrupsion dhe jo në zbatim të ligjit. Edhe pse gjyqjet po humben pothuajse çdo muaj nga qeveria Rama, nuk vjet re asnjë shqetësim për disfatën ligjore dhe monetare. Avokatura e shtetit dhe institucionet e tjera të drejtësisë funksionojnë vetëm për të shmangur humbje të tilla në gjykatën ndërkombëtare. Me sa duket, askush në institucionet e shtetit nuk ban përgjegjësi, askur në lojë janë miliarda lekë të taksa paguesve. Një dështim i tillë i përsëritur në gjykatën ndërkombëtare, veç pa aftësisë, u hap rrugën dhe skemave të tjera për këto procese. E me sa duket, një prej tyre është ajo e korrupsionit mes qeveritarëve dhe palës paditëse, kur zyrtarët e qeverisë garantojnë humbjen e gjyqit në arbitrazh në këmbim të përfitimit financiar nga pala përfituese.